ca ce anicu cambetur nu cuitesc în comptare si piedestali mai larte heroismic de tendresas, luftare ctiptar și cruane popene papărsăritșme, ne parbalie me forțat osmane, krenohunime kaçanikun, krenohunime martirët që derdhën gjakun e tyre për të mbrojtur vatrat denderin. Kaçanik të rënd të pika, shtatë sahat të therë me thika, nuk e dite çka është frika. Pikrisht këtu ka nisur njëra nga betejat e përgjakshme, kur rreth 3000 luftarë të udhëhequr prej Gliseferit u përballën me sulmin e mbi 10.000 ushtarëve osman, të komanduar nga Shefqet Turgut Pasha. Me gjithë përsinë e madhe të armatimit dhe të forcave që kishte ekspedita osmane, trimat e Gliseferit shpartaluan rreth 20 batalione armike, duke bërë që Turgut Pasha të humbte në Kaçanik më shumë se një të katërt në forcave. Kjo betejë, si dhe gjithë kryengritja vitit 1910, i hapën rrugën shpalljes së pavarësisë 2 vjet më vonë, si dhe pati jehon të madhe në gjitha kancelarit e fuqive evropiane. Është një traditë shekullore kjo e këtyre banorëve kryengritës. Një tjetër kryengritje ishte zhvilluar 2 shekuj më parë, konkretisht më 1690. Pjetër Bogdani për krah austriakëve u përballën me hordhit turke. Edhe kjo frymë tindrese ka vijuar me kryengritjen e prirë nga dervish Cara më 1824. Lufta tjetër në kuadër të lidhjes së Prizrenit më 1881, betejën e udhëhequr nga Gliseferi më 1910, betejën tjetër kundër pushtuesit serb më 1913. Për të arritur në kohët tona me luftën e fundit të 9 prillit 1919, ku dhanë jetën 28 dëshmorë të UÇK-s, nuk është rasti delegat të kuvendit të Kosovës këtu jetën strehtë të sigur për të mbledhur e për të shpallur deklaratën kushtetuese të Kaçanikut më 7 shtator të vitit 1990. Është një pasqyrë shkurtër të cilën e ka publikuar një komb, da i zgjodha si referencë, për të vijuar më tej me detaje interesante të asaj periudhe kohore. Të flasim konkretisht, çfarë kishte ndodhur, kush e nxiti rebelimin shqiptar. Në ditët e para të prillit, fshatarët e rrethëve të Mitrovicës të Vuçiter në Setllapit sulmuan garnizonin osman të Prishtinës. Masat e ashpra të Gjon Turke dhe ekspedita të ushtarake të Xhavit Pashës që shtypën me egërsi lëvizjen e fshatarëve kundër taksave dhe kundër shërbimit ushtarak gjatë vitit 1909, i acaruan mjaft marrëdhëniet e shqiptarëve me Gjon Turkin. Rrethet patriotike dhe komitetet e fsheta i shtuan përpjekjet për organizimin e kryengritjes armatosur kundër regjimit Gjontur. Një gjendje padurueshme u krijua sidomos në Kosovë, ku në pranverë të vitit 1910 filloi të lidhej besa për të kundërshtuar me armë dhe primet arbitrare të reaksionit Gjontur. Kryengritja u përhap më njëherë në krahinat e tjera të vilajetit të Kosovës dhe në krahinat e tjera shqiptare. Sidomos në ato të Pologut, në Dibër, në Tetovë dhe në Gostivar. Gjatë asaj periudhe, porta e lartë shpalli shtetërrëthimit dhe vendosi të organizonte një operacion të ri ushtarak në Kosovë, nën komandën e Shefqet Turgut Pashës, njëri prej generalëve më të shquar të saj. Nga mes i prillit ai arriti në kryeqendrën e vilajetit të Kosovës, në Shkup, me një ushtri prej 16.000 forcash turke. Ndërkohë, kryengritësit morën masa për të bërë ballë forcave të mëdha armike. Nuk u vendet ndryshme u bë pajtimi gjakjeve, u shpall mobilizimi burrave taf për luftë, edhe u përpunua plani veprimeve të armatosura. Një pjesë e kryengritësve të udhëhequr nga Gliseferi, zonë gryk në Kaçanikut, nga godot sulmohe i ushtria osmane, kurse pjesa tjetër e udhëhequr nga Isabuletini u vendosë në gryk në Caralevas. Sulmi i pari ushtris osmane filloi më 30 prill të vitit 1910, kundër grykës Kaçanikut, ku zhvillua për 2 ditë rreth një betejë përgjakshme. Forcat kryengritëse të ndodhura përballë ushtrive superiore numër dhe në armatime u detyruan të rriqen, ndërsa betejë e dytë e madhe u zhvillua në grykën e Caralevës në fillim të muajit maj dhe vazhdoi 3 ditë. Porta e lartë dërgoi në Kosovë forcat tjera ushtarake, duke ngritur numrin e përgjithshëm në rreth 40.000 vetë, të cilat u vunën në komandë në vetë Ministrit të Luftës, Mahmut Shefqet Pashës. Pas një qëndrese heroike, edhe mbrojtësit e Caralevës u tërhoqën. Gjatë muajve maj qershor, pas luftimeve tjera tashpra me kryengritësit, forcat osmane hynë në Prizren, në Gjakov dhe në Pej. Pas rënjes së kryengritjes në Kosovë, qeveria Gjon Turke që synon të të godiste gjithë lëvizjen komtare, urdhëroi trupat e vetaj të vazhdonin operacionin edhe në krahinat tjera. Gjatë këti marshimi në Shqiprinë e Veriut dhe natët mesme,
U dosh pas shtetrëtimi, u bën ndjekje arrestimi, u ngritën gjykje ushtarake, u mbyllën klubet, shkollat dhe gazetat shqiptare. Kur ngritja e Kosovës e vitit 1910 pati jehon të gjerë në popullin shqiptar dhe deri në kancelaritë evropiane, kur ngritja e Kosovës e vitit 1910 nuk pati përkrahjen e qarqeve politike të shteteve fqinje, të cilat kishin pretendime territoriale ndaj tokave tona. Gjithashtu edhe fuqitë e mëdha vijuan t'i përmbaheshin politikës tashmë tradicionale, të ruajtjes së statu quo-s. Fuqitë e mëdha i trajtuan ngjarjet në Shqipëri si çështje thjesht të brendshme perandorisë osmane, edhe në këtë mënyrë i lanë dorë të lirë Stambollit. Veprimet e qeverisë Stambollit për të shtypur kryengritjen shqiptare u përkrahen edhe nga Austro-Hungaria e Rusia, të cilat ndonse kryesisht kishin qëllime të kundërta, ishin të interesuara të mos kishte lëvizje revolucionare në Ballkan, edhe në këtë mënyrë ato ishin në favor të perandorisë osmane. Shtetet evropiane nën presionin rus ndërhyrën pranë qeverisë turke për i vendosjen e qetësisë në vilajetin e Kosovës. Pasi me kërkesat e tyre për autonomi, kryengritësi shqiptar prishnin planet e tyre për hegemonizimin e slavëve në Gadishu. Lufta e shqiptarëve në vitin 1910 donse u kufizua pothuajse vetëm në vilajetin e Kosovës, ku përfshi edhe një pjesë e Pologut. Ishte para lëvizje armatosur në fillim të shekullit 20, por që mbeti në kufi të një vilajetit vetëm dhe nuk arriti të shtrihej në një hapësirë të gjerë kombëtare, as në rrafshin organizativ, as në atë politike ushtarake. Gjithsesi, kjo luftë e shqiptarëve shkaktoi një tronditje të thellë në hapësirën e Ballkanit dhe drogi padyshim vëmendjen e politikës evropiane. Ndoshta nuk e dini që heroi legjendar Idris Seferi jetoi me dy plumba në kokë deri në vdekjen e tij. Sipas Flori Press Blog Spot, Idris Seferi kishte 24 fëmijë. Nga dy martesa, por 11 prej tyre i kishin vdekur. Në ditët e fundit jetës sa i kishte deklaruar, nuk pas ka ma vështirë për burrin se sa me vdek në shtëpi. Kryetrimi i Karadakut ka jetuar deri në vdekje me dy plumba në kokë dhe një në qafë, të cilat i kishte marrë luftrave për mbrojtje Trojeve shqiptare. Gjilani, Preshëva, Kumanova, Shkupje, Prishtina, në lëvizjen kombëtare shqiptare zënë një vend jashtëzakonisht rëndësishëm. Këto treva verilindore ishin pjesë e lidhjeve organike të përpjekjeve për pavarësi kombëtare. Edhe njëri ndër drejtuesit kryesor, që organizoi luftën e popullit shqiptar të këtyre viseve dhe më gjerë, kundër serbëve, bullgarëve dhe turqëve, ishte strategu ushtarak dhe prisi i shquar Idris Seferi. Shqipëria dhe shqiptari nuk shiten në pazar, kështu shprehej kryetrimi i Karadakut. Andaj se hoqi pushkën nga supi, u burgos nga autoritetet osmane e nuk u thye, mori pjesë në kuvende në veprime luftarake të lidhje shqiptare të Prizrenit dhe asaj Peç. Dhe Idris Seferin, bashkëluftarin e Isabuletinit, e gjeni kudo, në kujtesën historike, në eposin popullore të lahutarëve, në çdo pëllumb tokë të Dardanisë. Mbylli syt në moshën 80 vjeçare, por është ndruan legjendë. Faleminderit.